Pra të dashur shikues, siç e shikoni, festa se vjen po bëhet edhe më e bukur. Këtu pranë meje, në të majtën time janë dy vëllezërit më të pëlqyer të muzikës folklor, janë ato vëllezërit Sejdiu, të cilët me shumë dashuri kanë kontribuar në muzikën shqip në vendin të shqiptarët e Maqedonisë. Dy vëllezërit më të suksesshëm sot janë këtu pjesë xhirimeve të Top Estradës për vitin 2022. Më thuaj me pak fjalë si ka qenë viti 2021 për ju. Viti 2021 për ne ka qenë shumë i suksesshëm, për arsye se si vitet e tjera, për arsye se ne sistematikisht punojmë. Punojmë për muzikën dhe kultivojmë, prandaj mund të themi se shumë i suksesshëm ka qenë. Gjithashtu edhe për ju besoj që viti 2021 ka qenë i veçantë. Po ne unë s'kam çka shtoj, për shkak se atë çka bëjmë bashkë me vllahun dhe normalisht. Me çfarë këngë jeni prezantuar sot? Ne sot jemi prezentuar me dy këngë tetovare dhe një këngë në stil pak struganishte, është një potpuri ishte, një këngë strugane dhe një tetovare, por kryesisht me këngë tetovare. Mesazh juaj për vitin 2022? Mesazhi juaj për vitin 2022 duhet të jep Zoti shëndet, po e kemi shëndetin, kemi edhe suksese dhe të lirohemi nga kjo që jemi të shënguar tani nga kjo pandemie. E të lirohemi dhe të punojmë pak më lirë, shumë pararësi se na ka penguar pak, por për atë që punon ai gjen do një vend dhe kultivon përsëri ashtu si ne me vllahun. Po edhe ju besoj që keni një mesazh për vitin 2022 për shikuesit tan. Po ne si zakonisht për shikuesit tan do të kultivojmë, do ketë risi me, sidomos me emisionin ton nga tradita që ne bashkë me vllahun e udhëheqim, kështu që presim dita ditës numrin e madh të rapsodve që janë prezentuar për emisione dhe kështu një nga një avash ne shpresojmë të realizojmë gjatë këtij viti të gjitha. Dëshira ime është që do të them mos u plak shikur, inshallah gjithmonë jeni pjesë e skenës tonë sepse artistët si ju dhe folklori juaj gjithmonë na duhet. Të dashur shikues, tani do ndjekim vëllezërit Sejdiu, do jetë një dasëm e papartë të tovare, ndiqeni.